qef. A di që, që thash, ma mirë kry në mëngjes edhe... Ashtu, e? Ja, ishit të kafshë. Po që kishte problem? Që ishë në zgjidh. A kemi të bardha apo me ngjyra? Do me thënë, nuk e kemi të zgjidh? Savon mund tjetë, se kam fletun. Se duhet fusë edhe këto, se dipështë që kanë bërë kafe. Po, futë ato, së është problem. E kam me ngjyra. Oke. Okay. është një... Nuk e di çfarë probleme ka pasur. Derisa kam qenë unë atje nuk kishte asnjë problem. Jo. Erdhi Valeri, te dhoma te shtëpia atje. Edhe më tha që janë lëshu pulat edhe dosa. Nuk e di pse edhe çështu neve na ka thënë në mëngjes, nuk e kuptoj. Flori tha që edhe nëse është bërë se kanë bërë fermerët, do të thonë ata profesionistët. Jo, vetëm ishën lëshu me the pigs. Pa. Pigs. Pa, bëdosa. Ja. Edhe pulat. Ja, pulat nuk ishën. Nuk dija i kam letë Valeria, ma pulat nuk ishën. Sa kirë ti ishën, ishën shumë vogë, letë të papu. Si ishën, më vërte? Unë i kam papu, dhe ishën, i kam pak shumë. Shpirt me, ka i kishtë dhomën të sot? Me Artemisën edhe me Valerin. Më falë, për e bëm vetëm? Për e bëm vetëm? Apo vetëm lakë? Jo, vetëm e kam për me fshesë gjysë me dhomës. E kam që jashtë tapetin edhe e kam la tokën gjysëme. Edhe këtë e kanë gjysëme. Mirë, okej, me ndëva se e ke bëm vetëm. Gjysëme edhe këtë e kanë këtë pjesë, këtë pjesë ati. Thank you, Shpirt. No problem. Për një qëllim ajo. A është lëmë për